Unë vinë nga klinika infektive dhe 19 raste që kanë përfundu me curi fatale, vetëm të një ose dy raste nuk kemi arritë të dokumentojmë smundjet e tjera. Pra, prezenca e infekcionit COVID nuk vjet në pikpytje. Ndërkash nga aspekti shkencor mund të thuhet që pothuaj se asë një vdekje nuk është shkaktuar nga një shkaktari vetëm. Në shumicën e rasteve pastaj një smundje paraprindhen ndërlidhen shumë faktorë të tjerë. Dhe e vetme autopsia është që e zbulon saksisht shkaktarin e vërtet të vdekjes. Pra kush e ka shkaktu vdekjen sakt dhe cilat smundje ka qenë që një farë mënyre kanë kofëndu në mjekësi themë ose kanë ndihmu në këtë. Dilema tila mendoj që ne nuk mund të bëjmë pjesë jashtë botës, sepse dikush duhet mund të shtronte pyetjen, po këta persona, po mos kishin Covidin, a do të kishin vdekur me ato smundje që i kanë pas. Pra është pyetja prej anës tjetër. Prandaj, ne duhet ta dim që kemi COVID-19-in prezent në Kosovë, që kemi pasur këto raste që kanë përfunduar me curi fatale, dhe që duhet të bëjmë përpjekje maksimale të që sa më shumë që tjetë e mundër të smurët me smundje kronike dhe personat e moshës që i konsiderojmë si më të rrezikuar të mbrojmë nga infeksioni i mundshëm. Është e vërtet që nëse analizojmë si pandemi e curin dhe e curin e kësaj pandemie në Kosovë, ne kemi pas disa faktor favorizus në krahasim me shtetet e tjera. Vetë ardhja vonë e virusit në gjysmën e muajit mars e favorizon Kosovën për dy aspekte. E para, na ka dhënë kohë të përgatitemi më mirë për të përballuar pandeminë, nuk është njësoj sikur të kishte ardhur në janar ose në shkurt. Dhe e dyta, shkenca njeh shumicën e virusëve që gjatë pasazhimit, kalimit nga njeriu në njeri e humbin aftësinë virulente. Pra në shumicën e rasteve viruset dobësohen për të shkaktuar smundje të rënda. Struktura demografike e popullatës shumë sakt, ajo na ndihmon në uljen e shkallës së vdekshmërisë, po në shkallën e infekciozitetit ajo përkundrazi mund të shërbejë në anën e kundërt, pra mund të rrisë për shkak të mobilitetit, motilitetit të rinisë dhe qarkullimit më të madh etj. Si faktor tjetër favorizues është edhe fakti që ne kemi një kulturë jashtëzakonisht të mirë sa i përket higjienës personale dhe të gjitha infeksionet që përhapen në këtë mënyrë, që shkaktohen nga virus dhe që atakojnë mushkërit, mënyrën më të mirë të parandalimit dhe mënyrën më të mirë të mbrojtjes e kanë kujdesin ndaj higjienës personale. Dhe ne si popull, si kosovarun, mendoj se kemi një kulturë jashtëzakonisht të madhe këtu. Të paktën ambientin tonë shtëpiake, ndoshta kur dalim jashtë shtëpisë nuk kujdesim as shumë për ambientin, por në aspektin familjar kemi një kujdes jashtëzakonisht të shumë. Pra mendoj që këta kanë qenë disa faktor favorizues dhe mos harrojmë, them pa modesti, po flas për klinikën infektive, ne jemi ballafaçuar me epidemi të tilla. Jemi ballafaçuar në vitin 2009 me influencën AH1N1 ose gripën e shpesve, ku kjo çdo vit na ka përcjell kjo influencë, pashtu vite të tëra dhe me epidemi të etheve të rrishtave, sidomos në qytetet endemike të Kosovës. Pra megjithatë kemi një përvojë bukur solide, gati 20 vjeçare në trajtimin e pandemive të tilla dhe kjo sigurisht se na ndihmon si eksperiencë dhe si çështje ndaj pandemive të tilla.